standard korruptiv dhe tek inceneratorët. E keni parë që tani nuk tregojnë më se sa teste bën ISHP-ja dhe sa bën sektori privat. Sa janë serologjike dhe sa janë tamponët për COVID-19. Pyetja shtrohet, pse ndodh kjo? Përgjigja është fare qartë, sepse Shqipëria vazhdon të mbetet vendi me numrin më të ulët të testimeve në rajon dhe në Europë për frymë popullsie. Prej marsit, kam kërkuar ditë për ditë rritjen e numrit testimeve si mënyra e vetme për të identifikuar të infektuarit, për të izoluar dhe për të shkëputur zinxhirin e infektimeve. Ndaj sot, dua ta nis dhe njëherë, duke i kërkuar pa humbur kohë të zbatoj planin me 5 pika. Pika e parë, mbështetja dhe përgatitja e sistemit shëndetësor. Rritja urgjente e numrit testimeve për COVID në 2500 testime në ditë. Rimbursimi plot për mjekimi që marrin të sëmurët me COVID në shtëpi dhe që arrin shifrën minimale për 600.000 lekësh të vjetra e shpeshherë 2 fishin e 3 fishin e kësaj shume. Sot që flasim, jo vetëm ata 257 identifikuar si të infektuar, por qindrat të tjerë, të cilët nuk hynë në defterët e manipuluar të qeverisë, vazhdojnë të mjekohen me një kosto të lartë të barnave të cilat nuk rimbursohen. Në planin tonë me 5 pika, rimbursimi i plot i paketës së medikamenteve anti-Covid do të lehtësonte këto mijëra familje nga kjo barre pa përballueshme financiare, cilat nga familjet mesatare shqiptare mund të përballojnë qoftë edhe minimumin e kostove prej 600.000 lekësh. Kush mendon për ta? Çfarë mase ka marrë Edi Rama për ta? 2 orë gjysmë dje, në një shfaqje gjoja të çmendur, se nuk është çmenduri, gabim i rënd, po të mendoni që është çmenduri. Gjithë ajo shfaqje, gjithë ai kërcim, pupthi në studio, u bë vetëm e vetëm për të shmangur pyetjet dhe përgjigjet ndaj këtyre pyetjeve. Pse nuk rimburson pacientët e smurë me COVID? Kush përgjigjet për ta? Ti taksat i merr, taksat i ke rritur, faturën e energjisë e ke rritur, çmimin e naftës e ke rritur, lekët ju a merr qytetarëve. Të dhënat tregojnë se shqiptarët janë sot në pikën e tyre më të ulët sa i përket ardhurave dhe ekonomia është në krizë të thellë. Kush përgjigjet për këta njerëz që zhytën borxh për të marrë ilaçet? Po ku nuk zhytën dot as në borxh më dhe nuk blen dot ilaçet dhe kërcënohen në jetën e tyre? Kush përgjigjet për ta? Çfarë përgjigje ka Edi Rama për ta? Zero përgjigje. Zero masa. Gjobat për mos mbajtjen e maskave, njësoj si nxjerrja e autoblindave në rrugët e Tiranës për të luftuar Covidin, ja një shfaqje e shëmtuar për të fshehur përgjegjësinë e Edi Ramës për mbrojtjen e jetës dhe shëndetit qytetarëve. Ndaj përpos rritjes së numrit testimeve me 2500 testime në ditë në mënyrë urgjente, kërkesa dytë është merren urgjentisht masat dhe paratë e qytetarëve shqiptarë që janë në thesarin e shtetit të shkojnë për të rimbursuar plotësisht paratë që çdo qytetar i smur me Covid detyrohet shpenzoj për të blerë ilaçet e shtrenjta. Së treti, sistemi shëndetësor vazhdon të mbetet i papërkrahur, i braktisur, i pambështetur. Spitalet Covid kanë arritur sipas burimeve të brendshme kapacitetet e tyre. Jemi rikthyer në një cikël ku nga qendra të përballimit infeksionit po kthehen në qendra të shpërndarjes infeksionit, duke filluar me mjekët dhe infermierët, e duke vazhduar me pacientët dhe familjarët dhe vizitorët e tyre. Sigurimi pajisjeve mbrojtëse për gjithë personelin shëndetësor do të thotë të fusësh në këtë betejë të gjithë mjekët shqiptarë, edhe mjekun e familjes, edhe spitalet rajonale, që të bësh këtë çdo mjek duhet të jetë pajisur në radhë parë me pajisje të mbrojtëse për vetveten, në radhë dytë me pajisje të tjera që bëjnë të mundur si diagnozën ashtu dhe trajtimin e të smurëve me COVID. Dhe në njëtën kohë i mundësojnë mjekve dhe infermierve shqiptarë të përballen edhe me smundit e tjera të pacientve shqiptarë. Bonusi
prej 1000 euros për çdo mjek, 500 euro për çdo infermier, premtim i përsëritur e i ripërsëritur, i harruar, i pasbatuar, gënjeshtër. Sot më shumë se kur, paratë e shqiptarëve duhet dedikon për shëndetin e tyre dhe kjo fillon. Me një personel shëndetësor, me një trup shëndetësore që është e aftë, e motivuar, pas 6 muajsh raskapitës, të vazhdoj të përballet me numrin rekord të infeksioneve me COVID. Pika e dy